Ndryshe nga zakonisht, kryeparlamentari Glaukon Jufca ka ndëruar ulsen brenda sallës ku mbahen seancat parlamentare. Ndonse është një koçeri mërgimtarve, ai merr fjalën sipas radhës që ishte paraparë në agjendën të cilën po e drejtonin organizatorët e konferencës Diaspora Flet 2023. Për Konjufcën, kontributi i diasporës ndër vite konsiderohet i rëndësishëm për të gjithë rrugtimin e shtetë ndërtimit. Tha se po aq e rëndësishme është edhe ardhmja e tyre dhe ruajtja e identitetit. Dimensioni i parë është krijimi e mekanizmave të fuqishëm për ruajtjen dhe mbrojtjen e identitetit, kulturës edhe gjuhës të popullit tonë në mërgatë. Republika e Kosovës dhe Republika e Shqipërisë është momenti i fundit, besojon, është momenti i fundit që të krijojnë mekanizma vërtet fuqishëm, që me e realizu këtë projekt, i cili është projekt nacional. Ndërkohë, përfaqësues nga mërgata paraqiten kërkesat e tyre. Diasporën përfshiheni edhe si pjesë të parlamentit. Nuk mjafton me i dhënë vetëm të drejtën e votës, atë të drejtë na e ka dhënë kushtetuta. Në parlamentin e Kosovës shpresoj që në zgjedhjet e ardhshme të keni të paktën 10% të parlamentin me përfaqësues nga mërgata. Komuniteta e Horës e Arbreshvet ruajen të mbajen gjah identitetet e gjuhën arbreshe, traditet dhe rritet fetarë. Ta kemi një bas ku bashkëpunojmë dhe shkembejmë problemet, sfidat, po dhe pikat intereses që ta qojmë mërgatën për para. Pas fotografisë së përbashkët me kryeparlamentarin, mërgimtarët kanë zhvilluar edhe aktivitetet të tjera brenda kuvendit të Kosovës. Shumë mirë zvotash për...